والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك خير الخيرات وترك المنكرات، وهم المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاقبلنا إليك بخير المفتونين. اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسون فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفظتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده. نعمنا الله فعندما الله جل جلاله صوت جلوس البقره المشتد بين الاعراف شوش الدرج التي تدرجها في المؤمنين صلى الله عليه وسلم لم يزل بستعرض بستعرض الدين الى قصره التي دير الجبين. الله جل جلاله بالمدن نظر الى يدك ساتي مجال بدون صوت جل جلاله ومجدنا من صوت ساتي مجال ومن فبرد سيلني عشان تشكاكي بدون جنات الله جل جلاله بدون جنات ساتي مجال بدون صوت جل جلاله نعم صوت أقوى بس تجيش مقبل سنة بردو جنة شوف الرفيال ولا أبو بريس يلا أبو بريس ذبح الله عز وجل يمدن شو نعرف صوت إيمان من السين الله يمدن نعمل بقول من المستير الله يمدن نعمل بقول من السيبوتة الله يمدن شيء لا يمكن تشكك السبب شو نشاط السبب الدنيا الله يمدن شيء تكلم يمكن تشكك السبب شو من البريد جنان المكان بردو زوج تكتشفه شتيم من أصحاب الرجال المرتين المؤمنين صلى الله عليه وسلم كبرسوار كذا سيرجع من يس شكون من النبض من زول شير على بعض الطلب الدعاء الله رشوا دكتور تجت في شجرة الله نجت صوت سلام الشجرة دكتور رزق من هاي التصور بس الله مش باش من هاي اللي رجع من التصور الله بتقول لنا في مشتاق بس الله مش تيم من سبع رجال بعد من يس في صوت بتقول لنا في مشتاق الحمد لله الله جل جلاله كان مصور ترين لطمرني لطمرني من صوت جل جلاله كان بس الله جل جلاله كان مصور كذل فيات ثانية أو لما في تعب سبحانه مش كيف كان يقول وشين فشوش في أشتريت أكيد كان يقول بعدين جت فشوش مش في سبحانه أشتريت أنا مش ونيو برين أمور دار لذت مسیری کامنتام دیپرتام فیاض و نمادان دیگر دوستی شفاف دیمانت رسمی شفاف فورس و فورسیا و انرژیا برای پارچه آموزشی نه نمادش بدی پرتی سام دادمان چند رسمی ارکی دست رسمی دادمان تتر پسی که حالا پرشکسته Tady prostě díje mění si na svatou místní. Tam prošel zem. Protože to nemůže, jak je něco diabla, diabla pár to vidí. A pak je můj rodný libr, klop, libr ty vole, tři pary. Sobě nejávno nebudu to vidí, protože když jsem to diabla nebudu to vidí, do druhého můj libr těra. A je libr ty vole, s libr ty vole, kater regula, kater Rejmo. Do të vijava e të të vijin. Do të marim kushtet e fjallës në ajta e lëva dhe java e kalët të vijin do të marim kundërthënjët ose gjërë që e të mpam dhe është të fjallën dhe ajta e lëva. Pasaj do të vijava e pjesë të vijin dhe do të marim kitabë të vijin dhe të vijin. Pasaj do të vijava e qashtë të vijin do të marim libën aktit të tu e nëvasë të tje. Pasaj do të vijava e shkatë të vijin do të marim libën aktit të tu Me kash ne i nuk në qitë tipë është të makitë, ose të në mirë, libat në të mësishëm që trajtojnë akitën dhe vestimin e muslimatë. Libat për cilët, në më thonë, përkohet se qitë djetarë e islamit e hefënënën, ka në në raport si libat në të mësishëm dhe në të mirë me cilët muslimatë në mund të mësoj akitën, në fejnë,
Dhe ja bëjnë sot një shpallë luftë dhe luftojnë si jo besimtarë, e besojnë në Allah si Zotë. Besojnë se Allah në është dhe existonë, besojnë se Zotë është kryuësi, besojnë se Zotë është punizuësi, besojnë se Zotë ka ndonë që shka, jetë, të tekë, të mirë, të ketë. Ky besim, këto i rritarë, nuk i nëzori nga mohimi, nga kufri, nga mosbesimi. Pra ka mbetër të tjilë edhe të ekshim të besim. Pra e në qenë që nëftojme për jam e kësatë të nëvërës të besot të se ka zot, apo s'ka zot. E besot të Allah ose e existon. Besot të së ndorë në zotit Allah më rërë që s'ka. A i bon të pje në qenë të këpu? On të besë, në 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 njësë, e bon të pje? Si bon të pje. E bure e të bon të pje? Si bon të pje. Nuk është të njohja dhe tia, a është të shëtonë. Kështë e regula e parë. A ka rëmë nga feja e Zotë për të fjallë që përëtimi? Po, ka shumë rëmë. Përse në tonë zonë që në zinamë në Kur'an, në surën Yunus, a jeti 34, nëse ti do të pyrë se Zotë Muhammed, kush e ka pyruar qi, kush ka pyruar tomën, kush ka ndorë, sytë të në deshte të në kush ka ndorë të gjimë, në shëtimin, kush ka... Do të tonë Allah, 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 Allah. Atër të bëjë, e fërë atër të kërë, pa nuk e shtonë të zotërë. Për të shë zotë pa të kërë që të kërë, si po posë të kërë në këtë zotë. Pra nuk është një aftuar zotë, për të gjuhet të njërës në sitarë fjeshtë se e di, se zotë është kryuës e punizuar të kërë në të qëka, apo a i ka ndo, a i ka ndo të qëka, se zotë është absolutë. Regullë ishte toshtë. I rritarët, ose jo besimtarët, ose qafira, ose mushritët, me të cilët për jarësës e kapodhën dhe nga shpazën, nuk besonin në kur se këto zota që ata e adrojnë kanë atributet zotë. Po të pyrëshe, përse i adrojnë në të atributu, si eshtë që të në nërmetësën të zotë, si eshtë që të në afrojnë Në afrojnë të ka madhë që në qëka, kur që jemi një atributin të Zotë të tjerë? Këta në qenë njërës të mirë, ka qenë kuar të mirë. Lati, Uzaja, Menati, Hubeli, gjithë ka qenë kuar të mirë, kuar të devotë. Njërës që përshë kuar të mirë, i shërbeshë të gjithë. Këm e shkëma e që në që njërës, diqët, ju borë mosë. Dhe më vonë, thamë kur që jemi në të jetë dhe më derë të Zotë. Ta ne përshkëm me këto kurat e mirë, bëmë e punë të mirë atë drejti, e këto pasaj në mirën me Zotë. Si ta me jërë, sa se ati sa, sa Zotë e kejta, ta kam 7 Zotë. Por je kejta, ku një mu të 7 që është në qirë? Pra Zotë për të qërë. Argumenti në surën Zumer, a jetë të të Zotë, Për që afrë të thotë, sa të përthërë, u e në linë të fatu një lu një e ullijarë, ma në apudu një të kërribuna, i do të në zërë. Ata që avrojnë zonat të tjerë për Shabal, thonë, shprejnë, ne nuk i avrojnë për që tjetër, vetëm se që këta në na afrojnë të zote. Për e se të janë zotat, për thjeshtë, ne i bëjmë të punë të mija, këte këta, Këta pastaj, në qënë njëve të këzotë të gjithë gjithë, në afrojnë në zotë e vërtej. Në e pranur në zotë e vërtej që vërtej të tjerëshë. Kush është në përmjet kujt, në përmjet këtyre zotë. Ose të zotë të gjithë gjithë në surën Yunus, a jeti 18, në rëmkullu në lëna në lëna në lëna në faun, u e rëmkullu në ha u në i shuta a u në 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 Allah. A vërën përveç Allahu, diçka tjerë që nuk përnë domas do vitë. Dhe thonë, shprehen, ashtrejtohen, se këta janë shufa'una, dërmjetësuës të tonë të Allah. Në nëmjësën të Allah. Nëse ty është Zotë, që të bëmë njërë të bëmë kejtë e kamë bërë, o tjeshtë, ne i bërë të punë të që të në afrojnë të Zotë në në gjithë. Do të tua shkëtë, po është një të shprejnë që përdojnë sot shumë për muslimanë, për shkëtë për varën, për tyre.
chestia la lumină. Observă, să observă. Când eu ce-o rezolvă, nu știu, e viar. Că ești viar. E că e viarea, noi am un lucru de rezolvă. Să se nimeni cu viarea de scandă, e ca în Allah, șembului mătkej. Se një mbret zonjëjarë, i cili nuk pranon vetëm se me korupcion dhe me rështet, të demërtosht e vejtë. Ndërkohë që Zotë thotë, në Kur'an, çfarë thotë? Në surën e Bekare, nëse ty të pyesin për mua, thuaj, fa inni qaribun uxhibu da'wata ad-da'i idha da'ani. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Nëse ty të vijë të pyesin për mua, nuk ka thënë si herë të tjera në Kur'an, të thotë, por ty të pyesin thuaj, po ta shoh në Kur'an, sa e thua, por ty të pyesin thuaj këto. Ty të pyesin për menstruacionin, thuaj. Ty të pyesin për trashëgiminë e femrës, thuaj. Ty ta pyetë o Muhammed për këtë çështje, thuaj. Se ti çfarë thon? Ty të pyesin se po jam unë jam prapë tyre. Ka thënë dietar nuk ka dash Zoti që ta largojë. Ta largojë robin prej ti me fjallën të thuaj unë janë prapë tyre. Fe i rasele e nga një hani, fe im një kari. Nëse ti rogë të pysi për mu, unë janë prapë, më nuk ka të thuaj. Si s'ka të thuaj, më nuk ka të thuaj, më nuk ka të thuaj, më nuk ka të thuaj. Pra, s'ka në thuaj. Shepën në mëjë këtë që në shdojnë zotit, është në gjastin një zotit me mbretët të zvonë qarë. Të cilët nuk pranojnë, vetëm se në përmjet aportarëve, vetëm në se përmjet këshiltarëve, vetëm se përmjet në përmjet njëzë të tyre të besuar, e ke zotin të funksionat të tyre. Regla e tretë, cilën e të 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 sot, në shalë në tajë. Thotë autorit, Shefër Islam, Muhammed ibn Abdulwahab, zotin qirovë, dhe në bashkohë të të gjenetet e tijë të mirë. إن الله بعث النبي صلى الله عليه وسلم إلى أهل الأرض وهم على أديان مختلفة وعبادات متفرقة، منهم من يعبد الملائكة ومنهم من يعبد المليكين والصالحين ومنهم من يعبد الأحجار والأشجار، وقاتل صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم. Regla e tretë, Allah e dërgoj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam si profet dhe të dërguar në tokë, ndërkohë që në tokë dhe në botë në atë kohë ekzistonin feje dhe besime të ndryshme dhe në mënyra të ndryshme të perceptimit të Zotit dhe besimit në Zotë. Ka pas prej njerëzve që adhuronin me lajë. Ka pas prej njerëz që adhuronin profetët. Ka pas prej njerëz që adhuronin njerëz të mirë, e fijat. Dhe ka pas prej tyre që adhuronin kurët, dhe ka pas prej tyre që adhuronin pelë. Profetët së të vazhënë, po erdhë në Islam, dhe erdhë momenti për shpallë, dalimi, mes Islamit dhe këtyre besimeve, dhe e momenti për shpallë luft me Islamit dhe besimeve të tila, nuk bërë i dalim se çfarë kanë adhuruar këta njerëz. I konsiderojnë gjithë njësoj. Partia i dritar, qoftë i dhullit engjël, melek, qoftë i dhullit profet, qoftë i dhullit evlija, qoftë i dhullit gur, qoftë i dhullit ylë dru. Tani, a ka në që që të dush, ata që adhërën putat e gurit, janë në shrikim, janë një dhëtar, janë një besimtar, po përse e që adhërën profetin, ose profetin, që është një besimtar? Një që janë nështën që sendi vetëm nësë adhërën, sendi është i dhëtari. Në islam është të që i dhëtari është dhe gjë që adhërën me që adhërën. Gjëdë gjë, janë është dhe gjë, përfshin qëllën, tokën, yjet, planetet, madhe, të dhe fushat njërësit, e vijat gjithë me lajke. Qdo gjë
Feia nuk ka në përmend detaje.
Avec le Père-Louis, ça c'est où le roi se profite de le roi de l'Ecor, pour n'y avoir qu'il n'y a pas de la mort sur le chemin. Qui se prépare à l'homme, mais là, il y a. Ouais, car on ne sait pas parce qu'il y a ce qu'il y a dans l'homme, mais là, il y a. Bon. Elle est sortie de cette vie. Car il y a juste l'homme, mais il y a. Alors, mais là. Dieu est venu, c'est ce qu'on tombe sur le sol, à y être plus jeune, de plus jeune, quand on tombe, c'est là. ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء كانوا إياكم يعبدون قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون Thank you.
soyons quand même l'ontiné à ta rapport tu y ont prendant les signes provest à l'homme de notre âme à quand vous qui tout la même tia la quand vous qui tout le monde pour vous brasser à ta vête l'outre se provest de Dieu dhe bon une femme à mire si est si ta froche te casse te exode de pute mire à chevauche shpesoche më shire në ti i friksoheshin dënimit të ti se ata e patë kuptuar mirë se dënimi i Zotit është i rrezikshëm. Për këtë arsye ti ata më vërtet nuk ti njerëz mirë, nuk ti qenë shumë devosur. Se që rrasë me kë, me jemi të pare kujtë, kështë qenë 5 rëmë të devosur dhe rëmë të mirë e tja, cilin falën, cilin me jamë. Niye bu tiyatro işte?
Sai-se de cem, três de jardim. Põe a mão no torrido e a tome de chave. Dhe ku bërëndër qatë, ku ishte më të njërinë që është njashtë, dhe kur bojë kishë, i fusë në mërë, mërë në qatë të shumë kishë një peqën, se unë në do të në ty në asë për shilë, asë për boga, në borë shkatë, asë për shilë, asë për jërës, apo prej në nëzënit, apo prej fëtonë. A të kjo është rëndësishme o vlezër për të kuptuar, kjo pi është rëndësishme për të kuptuar. Kjo pikë është të rëndësishme për kulturën. Nuk është problemi se kë adhuron. Momentin që është dikush tjetër përveç Allahut, Allah e s'kam që, me Islam, nuk është më interesant fakti. Përderisa që ti adhuron, është dikush tjetër përveç Allahut, kushdo që ti jetë ky. Përderisa është dikush tjetër përveç Allahut, ti ka rënë besh me kë, me fjallën të atë e la ilaha illallah. Se la ilaha illallah të to, dhe këtu do të dhe regula e kapë. A dhe regula ka kush ishte, që afira të tohën e përmesa se në besoni, se Allah është zonë të vetër, i cili kryonë për një zonë për tjere tjere. Ka në mështë më problem dhe ti, po për zonë, ka për mështë më në që, kujto se e mira dhe e kitë që e në mërë për tërpës, Hapë të fatë, që të fatë i këtë i rëmë përë. Dërko që gjakive e përë në nësë, nuk e ka pasë të problemë. Allah, Allah. Kështë dhe rëmë përë, rëmë përë, që të është? Që në më në rëmë përë? Nuk e adhërëm që të në zotë, në këtimin e zotë, ka të të madhe. A ti? Jo, ne e tjeshtë të të afrëm e të ka i madhe. Në në të mjecim të ki Regula të rejtë, se i lëritarë dhe i besimtarë jënë tajtuar të gjithë njësoj, qoshin të i lëritarë se adhuruan ejtë, qoshin të i lëritarë se adhuruan gjithë, qoshin të i lëritarë se adhuruan profetët, qoshin të i lëritarë se adhuruan njërë dhe njërë dhe hoshën dhe dhja. Islami ka tajtuar gjithë njësoj, se përse e nërusën e kam pasë për bashkët. Kushtë ka qenë nërusën e dhjënë? Adhurim i dikuj tjetë për shabat. Për të ndarur tek rregulla e katërt. Thot autori i Allahut Sherofis, Al-qa'idatu rabi'atu, rregulla e katërt. Anna al-kuffara alladhina qatalahum ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam kanu yuflisuna fi shiddah ويشركون في الرخاء رغم القاتل يريدون يومسنتار وشافير نايتسيتا يومسا تم شبال الموت ديكونسترول سيتبافي كان باسكي بيتشوري سبيسيفيكا të lutën këtë fiksoje. Qafirat, shikët, edhujtarët, ata cilët e jamesës me shpallë të luft dhe trajtojë si jo besetarë, dhe një shpallë të luft, pra ka përtimi që i konsiderën dhe jo muslimon qafira, jo besetarë. Dhe mes ti dhe tyre kishte gjihad dhe luft të shenjë. Thotë, këta njërë s'ka pas një veqori specifike. Për shkotu, gjojnë të qërinë edhe ka asërës të muslimon. Edhe në kujnë kata dhe në përë, vetëm të të përthej, dhe të zendronë të përshë më komento pak, gjojnë. Kanë pasot një veqërinë specifike. Bëheshin të sinqerë për Allah në kohë për shpeshtije dhe binin në i rritari kër ishin dhe hatë dhe mirë. Qafirat e kohës në e mesot. Kanë pasë në shërës të zvijë, u ishën keqë, që përshën? O Zot, o Allah, me sinceritet, s'ka sot t'i për përshëtje, o Allah, vetë t'i për më shëtove. Kërë kërë ishën situatë, kërë ishën meke, kërë shëtë që më
to pure kuśna, czegoś lat za o, aha, rośnie. Podzielę się na zonę te topos. Dlaczego? Tam nie byli ludzie. Wejdziemy muslimom, byli się tam wejdę z muslimom na jedno. Między czytam darnie te grupiny, czemu ten sofista, ekstremist, rafetyt, tarikata, etc. Korean case, the European case. Trouble, what did you do? Well, absolutely. Dhe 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 më rëgurë, vizitohë të kore,
Tavrım fiyatı kaldı da ilahi Allah paylaşıyor. Tavrım namazı paylaşıyor. Tavrım cehidi paylaşıyor. Tavrım harcı paylaşıyor. Allah bu yol Muhammed sazı. Son namazı. Leyin eşrakte leyen davan ne ameli. Mesela ki o Muhammed sazı bir yaşında yedi tarihi. Dada dişen bir, dada dişdu ki tekzir devleti niye çıkıyor? Prensi zotë të të tolerojnë gabimin e Muhammed sase në qështët e i dhujtaris. Si mund të tolerojnë të këtë tjera? Përvesë një rancës, cila është një rancë, po t'i kujtë nuk ka shkuar në mendi, ka shkuar një një djerë t'il, si ka fërë kush për vërdet, ky ka punë me zotën botën tjerë, dhe asë provojnë zotën botën tjerë. Ama nësë t'i kujtë i ka arë argument, i ka arë fakt, janë qenë sytë, janë tonë fjarë të Allah, janë tonë fjarë të Jezus, dhe ka vazhduar në të tokë, në përshpyni, gjdo emër mund të marri, gjdo dhe emërtimi mund të marri, gjdo dhe me emër mund të marri, vetëm Islam dhe musliman nuk mund të qua. Po po falë namaz, për zonë dhe po falë namaz. Po pa qërë Ramazan, për zonë dhe po ta qërë Ramazan. Ora është në haqë mund botës, ora për zonë dhe në haqë, pa i qëkoj në hëllë të shkoj, e fërë pra më tokë, pra më këshuat të cilëmanë. Pse? Se të nuk ka realizuar atë që shuat basik, basik në islam, basë, fënesh, esenës. Gjerë më e dëmëtare, hapë mërë nësishën për të merituar titullën, muslimon është të tjeshtë një zuës, lërë të nukarisë. E kërë një jakoma se ka thotë fjallë në lajë lajë, si është ka thotë po, e thotë që ditë në lajë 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 lajë. Dhe një mund të bëjë një shtojt tjetër, po nuk nuk të rejtë më e pejtëse. Sa autori ka të avokatë të rejtë më barë, më të rejtëma që ka përgjën e porë. Mund të kusë një shtojt, dhe të temë. Enë në mushrikime, ala ahdi rësulli sallallahu aleyhi wa sallam, e lëdhine qatë dhe kur rësullu sallallahu aleyhi wa sallam, kamu ja'rifune, معنى لا إله إلا الله وأما مشرك زماننا لا يعرفون معناه يقولون بأفواههم ولا تعي عقولهم معنى تلك الكلمة شف إذ تعرف مغوز شافيرة Atyre të cilët e gabinës asen, ju ka shpallu luft, dhe undar njërësit në dy tabore, tabore i islamit dhe tabore i mohimit dhe i kufrit dhe i mosbesimit, e kanë ditur njërësit në të tot fjata la ilaha illallah. Ndërsa, muslimani që sot pjenë dhe i dytarit të ndryshme, fatkesisht, nuk e di se është do të potë fjata da i dhaha i dhaha. E thonë me gjuët e pyre, mirë po nuk e di as pak se kush është kuptimi i saj fjata. Dhe kjo është ajo vëzën që ka bërë të dhimë. Aja të posë për vësësën ishin në arabisht shumë forë. Gjdo fjallë, gjdo tingull, gjdo presje, gjdo ndalimë, gjdo shqiptim, gjdo pastir, ata e din komentin dhe interpretimin qështë. Nësa zot njështë, me qenë lërgë, botëtimeve të quës arabe, kanë lukur edhe kuptimet e pes në përmjet mos kuptimit të quës arabe, edhe në sene arab folës. Për shemë, po thuaj se, në të gjithë libat e besimit të botës arabe dhe islam, kur përthejët shahadeti, përthejët në të formë. La ilaha illallah, ej, la rabbe, wa la khaliqa, wa la raziqa, wa la mudabbira, illallah. Gjojmë si se përthejët. La ilaha illallah, nuk ka zot, nuk ka krijues, nuk ka furnizues,
Zdrajë mund të jetë një përkthim, vetëm shahadet mund të jetë. Pse? Shahadet ta ka thënë thjesht dhe qartë. La ilahe. Nuk ka ilah. Fjala ilah do të thotë nuk ka zot. Të adhuruar, të merituar. Zota ka së dush. Ka një që atë në dilën për Zotë. Ka një që atë në nëmën për Zotë. Ka një që atë në nëmën për Zotë, dyrën për Zotë. Lopën për Zotë, lopën për Zotë, den, buaj, mit, elefantët. Zota ka së dush në trejtë. Zotë po nuk ka të adhuruar, të merituar. Së të adhuruar ka së dush. Që adhuruar? Të merituar, këtë të këtë fjata. Nuk ka të adhuruar me të drejt. Nuk ka sot të dhe të vërtet i cilë meriton të adhuruar. Kjo është të kjo. Kjo është të adhuruar. Kjo është të një mesurit me sëmërë që të kuptuar fejnë dhe atyre që janë gauga, masa, popu, cilë të kuptuar fejnë. Që është ka shumë të tjeshtë. Për të shpjegu dhe për të komentu. Pa nërme është problemi nuk i kapë. Problemi nuk është kuj që ne shumë të thonë. Problemi ka rëjnë të cilat të thejnë në shekullin e 10, në shekullin e 9, në shekullin e 8, në shekullin e 7, të i gjenë, në shekullin e 6, të i gjenë. Pra problemi nuk është problemi i sotën. Shë problemi e është. Argument për të, në Arabinë Saudite, për parës të një pushtet, të që të kamë të familja në Saudite, nuk ka pas varë sahabiju vetëm se tyrëne. E ke pas o varë dhe Medinës? Varë dhe Medinë? Si janë? Si janë? Shesh. Para 200 e sa vjetës, para 300 vjetës, s'ka qenë që? Varë dhe sahabë kanë qenë gjithë në ndërtesë. Halal, të së është jo, ka qenë një shka e famshme. Komplet të të tjesë kurit. Në tyrëve, tyrëve, tyrëve. Shkojshin njështë të fërkojshin, vojnë a ishës, nëmën të pëtër. Vojnë në mesundit, nëmën, vojnë fatimës, bu, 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 bu. Se vojnë fatimës, goza me nga njërës. Në që ku është problemin të zhjetë? Ku është problemin? Se fjata i la nuk është kërë është të shumë. I la dhe të të apurët, i adhuruar. Nuk ka të adhuruar, si s'ka të adhuruar, shumë ka të adhuruar. Jo, nuk ka të adhuruar me të drejtë. La ma apurët e hapë, nuk ka të adhuruar me të drejtë. Nuk ka zot të vërdet që me i do të adhuruar. Se ka shumë, pa me i vërdet që me i do të adhuruar, nuk ka përveç kujtë. Përveç Allah, illa Allah. La ma abune bi haqqin, illa Allah. Për ta është në rëvdesë, që a fja të më në bejëme sasë. E një moment që patëm një përbalë dhe shumë përstirë në bejëme sasë. Shkoj puna jetë dhe, apo nuk është shumë. Shkoj një moment situata, mes taborit islam dhe taborit jo islam, që a fja shkoj puna për plasë jetë dhe. Ta një pykje e thjeshtë. Që e kushton dhe qafirë me që të shumë dajë dajë dhe mishë në rapë? Që e kushton? Te nga me shërë për kërkon dhe qafirë, që e kërkon dhe? Thunë një qëfarë? Po të kërkon dhe dajë dajë dhe qëtësi. Ato për kërkën për të më goheshë. Ky po nga përçanë, ky nga prishit të atitë, ky nga prishit harmoninë. Se për që të kërkën që më dohën, prish. Një është të kishë një i fejnë, një i besinë, një i tratit, e në mëndinë sasën, u prishë tratit në, u prishë në qohë, u prishë në familje, u prishë në gjakë, u prishë në një kasë, shërë, problem e shamata. Për një të qohë, për të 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 njështë, për të rëmë që të si pomë, për të rëmë që të situatë, që të të mëndë për në, du që të mëndë dhe dhe pse në të matë të fjallë? Se që arra për pas për gjohë, këtë sotë në disi e kësionë të njërës që tjenë partësit, e shpallë në skundët për qëtë potë.
Ale działa to, że mamy prostotę.
Në ajin që ka përgjigje, diçka që pacient
Që
خش ما خطر بيش ترمش مين أزيز توسن توسن تفضل إبراهيم إنت سنة دولين تلقى تفضل يونو سبي إني سبي Shumë mirë, ti ndalë me dhe ishë mua është Po është me parë, po është me të një tokë Zë ishë mu e ma herë se të të tjera E ke lëmë me shokët me ikë Me festu të iku tjetër Me festu në gjami, me shetë E kemi lëmë me dalë partë me shokët Me shokët të klasës Ti një gjami, adhora Allah, në të që të tonë Qa mi e adhorejmë drejshë, ti adhora Allah, në bërë, në zonë Së është kushtërish këta dorimin apo në poshtë alkoholi, në një vetë. Së është kushtë hash mishin që është nërë për të fejtë, pa gjokë të tjera. Gjëma të tjera s'ka për të tjera. Përshë më mundu më që mundu me gjithësi, në mundu, si do mos vlezët e ri, e kam të problemë, në mos, përshë nërmërështë kushtetin familjes, papashtinë e kryre nga familja tjera, dhe gjitha kam nota që ndikojnë negativisht në qëndrimin që mban njeri. Se ti është një gjësi më leku në shpi, se të shkoha dhe pike dhe shmote tjene, po ti hamë shmë aty, te ka ta, ushti e te ka ta, dhe pastaj që do shmë dhe filozofi, që që ka zilje të mesë, që edhe ty nuk të qënë në haram, po edhe nuk i bon probleme e të statë, kjo është ideja, me qëtë zilje të këtila, muslimonit do tjenë, i menqër, i zëshuar, Kënaj Zotin, mbi të gjitha. Po edhe të cërë, këtë kënaj Zotin, këta që edhe njërëzë, duke mos përbaj qëndrime të ronda, brënda kënësi Zotin, kjo do të ishte gjitha më një. A nëse puna pas në shkonë, pa tjetër që duhet kënë përplasje, ka arru koha që ne të shfaqin, atë që ne besojnë dhe një. Nuk shkonë më këtë punë në qëtë. Vjen një moment që do, gjona duhet s Shkon ku në njëriju, pas të një një moment, kare i një veriju, minë ku më minë ma ta abudunë, minë dunë illa, dhe të abejni o bejnë ku në adalë, Ibrahim me kërtet të sërkim me tharë ta, po e një moment të ta, unë të jam lërë në asaj që bonë ju, i kam shpon luf, zotën e të njëri, edhe asaj që ka bonë e mërë me qëllatë. Pra e një moment, dhe por unë si i kujtësit të gjonë, po si ta pozicionin e tjerë, dhe i sërti pas të një moment që nuk ba më përra, në të dhe jo, nuk mund të të një. A më kur shkoha të kjo zilje, për janë të situatë, për vetë situatë është të ndurë, për ti kjerë në shumë pozicion i familje, nuk i e i të e i zonë për që e më ndojë nga që të jatë në do. Ka të bëjë shumë një punë. Momentin që ndëshohën pozicionën, ndëshohën raportet, moment që edhe mosha ka të bëjë një juritë, e tjere tjere, nërmëshme qita tërë faktorë që ndikojnë për shku të garezilja që mune Ibrahimi, pasaj që ta jota. E vëtë që si besoj të të tjurë, për i ka marmisë, pa edhe ju me një ka marmisë, për desë të zonë zonë të tjere. Po kur shkojnë në ku, shkojnë në së një fazë, një ka këtuar, rritur, din, sëse, zilën, po edhe nuk është një varur, për sdo dhe taj të jetës të të tjerë. Nusë Allah që ka fali të të nëmëshërojë në gjithë dhe përreshtë. Kjo është qërë kjo? Êshtë në një që po që është për kasë në zëtë në romako dhe në sëntarë për e në të nëzuar. Për e kështë të kasë për sëntarë për e në të një nga të parë në është dhe sëntarë, në? Një nga kush? Nga Bizantinus romakus të janë dhe sëntarë. Po normalisht, krahasimi i Bizantëve me Persët në Islam ka dallim. Persët ishin zjarë putistë, adhurues idhujsh, adhurues të zjarës. Bizantët ishin të krishterë. Që që nuk,
cidade do Cabo do Sul, no Brasil, mas e do Itália, da Cristela. Cristela é a Brasília que nos ouve. E do Itália, e do Itália, e do Itália, passou a ser a vida do Senhor, para ir para o Senhor. E cá me e ele passou a ser a vida do Senhor. Para ver se a vida do Senhor foi um dor, só porque o Senhor, o próprio Senhor, e cada um me respeita. A tem ne e kita. Zdo ka ne e kita. Shqip. Pasuesit e librave që e lorë, për ta i njërës, fundja fundit, pretendojnë se pasojnë librë që e lorë. Këta nuk mund të vijen në të njëtën situatë me i rritarët, me ateistët. Nuk janë njësojnë. Thank you.